Ja ku jemi përsëri bashk në një hapësirë e cila shpresoj që të kthehet në një hapësirë shumë të këndshme për ju, siç është ajo, ku ne do të përqendrohemi kryesisht tek arredimi i ambienteve. Të flasësh me arkitektët për këtë aspekt, sigurisht që do shumë kohë, megjithatë ne do të mundohemi që në këtë hapësirë të shkurtër televizive që kemi në dispozicion, të plotësojmë kuriozitetin tuaj, të përmbushim shije dhe të dini dhe të mësoni më tepër nga ajo që keni nevojë të mësoni. Do të prezantoj më njëherë mikeshën tonë e cila vjen për herë të parë këtu në emisionin tonë Rreze Dielli. Është arkitektja Jonilda Karanxha. Kënaqësi që jeni këtu me ne. Faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit që pranuat me punëve të shumta që keni, pasi e dim që në një ndryshim stinor volumi i punës shtohet, kështu që. E vërtet. Mirë, sa herë që flasim për ndryshimin, për tendencat, për ngjyrat, për prerjet, për format, sigurisht që dhe ambienti ku ne jetojmë dhe punojmë nuk mbetet pas dore, pasi shumë prej nesh e marrin dhe kënaqësinë në bazë të këtij ambienti, pra ku zhvillojnë aktivitetin e tyre. Sigurisht që shtëpia shpeshherë mund të kthehet në një objekt të rëndësishëm, shpeshherë mund të ketë funksionin e një hoteli, mes punëve të shumta që kemi, por gjithsesi është një ambient ku ne kalojmë kohën e rëndësishme tonën. Kjo pranverë që ka nisur sigurisht me atë lulëzimin dhe freskinë, ka sjellë dhe ato mënyrat e duhura se si ne mund të përshtasim ngjyrat, format, se si mund të bëjmë korrigjime të duhura për të freskuar ambientin ton pa shpenzime të mëdha, le të themi apo jo. Po, e kemi këtë mundësi, edhe për ata që shtëpi le të themi e kanë shndruar në hotel, unë do sugjeroja sikur edhe thjesht një buqet me lule të marrë me vete pasi mbarojnë punën, po ta pozicionojnë mbi tavolinën e ngrënjes apo në tavolinën e ambientit ku rrin, aty futet pak pranverë brenda. E përmendë edhe pak më parë, normalisht mirë është që gjërat ecin në unizon, në çast aspekt. Ne vetë ndihemi pak më solar apo jo, si me më tepër energji. Ka ndikuar vetë rroja e temperaturave, rrezet e diellit, dita që është zgjatur. Si me zgjatar që jemi na ndikon stina apo? Po, dhe ke shumë të drejtë, sepse jemi në pozicionin gjeografik që kemi, i përjetojmë mjaft mirë të katërta stinat e ndara. Çfarë do sugjeroja unë është që patjetër, siç e përmendet edhe ti, të fusim pak pranverë në shtëpinë tonë. Por pa egzageruar. Si ta fusim pranverë? Pa egzageruar. Në shkuptim, shtëpia jon ka një stil të caktuar, stil modern, stil klasik, stil modern shik, neoklasik e me radhë. Sipas zgjedhjes. Sipas zgjedhjeve të gjithë secilit. Duke qenë se pas pranverës vjen vera, pastaj vjen vjeshta e me radhë, ne nuk mund të bëjmë ndryshime drastike, por më tepër që nuk do ishte një gjë funksionale dhe praktike. Përveç rasteve kur i ka ardhur dhe momenti që shtëpia do lyhet e gjitha. Ose vjen momenti që syri të lodhet dhe thua. Syri të lodhet dhe dua. Ka nevojë për një ndryshim. Por në rastin më praktik, në rastin e ndryshimeve të vogla për të bërë diferencën, unë do thoja që elementet që tek të cilët mund të prekim dhe të ndihet diferenca, janë në radhë parë perdet. Perdet të eliminohen, të largohen ato që janë çik me copë të trashë, me ngjyra pak më të rënda, që si thua shkojnë në unizon me dimrin, dhe të futen perde më transparente, më të lehta, me shumë ngjyra dhe unë do përmend dhe ngjyrat. Dhe në automatikisht në apartament futet një sasi më e madhe drite. Në këtë moment edhe loja që bëhet midis dritës hijes në vetë kombinimin që kemi aktual brenda është diçka më ndryshe, ka më tepër dinamik. Tapeti. Tek tapeti ne mund të eliminojmë ato me qime të gjatë, me ngjyrat e errta, mund të fusim ngjyrat, patjetër që mund të fusim me elemente. Po, sigurisht me kujdes. Ja, gjatë momenteve që flasim ne shohim dhe disa foto të ambienteve të ndryshme në shtëpi të arreduara këndshëm, ku mund të marrim edhe shembull po. Për shembull, çfarë ngjyrash, ëh? Kombinimi i të bardhës me blun, sjell freski dhe para përgatit për stinën e verës. Stinën që është më e nxehtë. Stinën e verës, jo, që na shkon në mendje deti, rëra, pushime. Është ciklamina, është shumë në modë, shumë tendencë, por pa egzageruar. Është e kuqja e shegës, është roza antike, është një roze e lehtë kjo. Një boqelli pak më e lehtë, është portokallia, po jo e egzageruar, dha jo, me prekje. Vrasës e le themi. Jo vrasësja, ashtu është, unë nuk di dhe ti shpjegoj, por ngjyrat janë përpunuar mjaft periudhën e fundit, sidomos edhe në fashion, po patjetër rrjedhimisht dhe në arkitekturë dhe në interior design. Tjetër ngjyrë që mund të përmend është kombinimi, ja dhe ciklamina e fuqishme me blu, ndërkohë ja ndosje.
shumë në modë dhe shumë tendencë është dhe ngjyra e mustardës, ajo e verdha e fortë. Shoqja e ngushtë me grinë e lehtë, sepse gria është shumë neutrale si nuancë dhe amortizon të themi goditjet e forta të ngjyrave. Patjetër që tendencat e vazhdojnë të jenë nuk largohen, janë dhe nuancat e tokës, bezha, kafja, okra, ngjyrë mjalti. Pra kemi alternativa për të. Kemi shumë alternativa, shumë të përshtatshme për stilet. Shumë tendencë janë edhe si thua teksturat me forma gjeometrike, me via, me zigzake, bardhezi, zebrato, kombinime forma gjeometrike rradh katror. Ku mund t'i fusim këto? Sigurisht që besoj këto janë të përshtatura sipas stilit që ne zgjidhim para dëm shtëpinë. Patjetër, unë e thashë në fillim. Por për shembull në një kënd ndëjtje që mund kemi, qoftë i kombinuar kënd i vazhduar apo tresh dhe koltuk dysh dhe njësh, ne mund të luajmë me ngjyrën dhe copën e jastëkëve të vendosur në për to. Mund të fusim për shembull, e zëm, kemi jastëk ngjyrë koltuqet në vetvete i kemi për shembull ngjyrë grisi, po flisja. Shkon shumë lejlaja, shkon shumë gria, shkon shumë këto kombinimet zigzake, të treja këto ngjyra, qoftë edhe qiklamina, mund të futen në jastëk dhe japin atë atmosferën më pranverore, më. Pra janë elemente të vogla që vetëm sa për të ngacmuar, le të mos ndryshojmë total ambientin, po. Mund të jenë edhe pastaj edhe ndryshimi i suvenirëve, kush është më i ngeshëm, mund ndryshoj edhe pikturat, nga pikturat me thua kornizat e rënda, edhe me tematik pak agresive, mund të kalojmë në motive florale, për shembull mund të kemi pak më pranverore, peizazhe, edhe vetë korniza mund të jetë pak më e lehtë, ose mbi oxhak mund të hiqet për shembull ajo, si themi, ku diun shporta, kanistra me boçe pishe brenda që presupozon të pak dimër dhe mund vendoset një vazo transparente me fruta, po dhe tematika e frutës është shumë in si tendencë. Sigurisht ka edhe persona të cilët mund të jenë koleksionistë dhe kanë dëshirë të luajnë me objekte. Dhe objektet janë gjë jo e vogël. E bëjnë ata diferencën, përveç këtyre elementeve që përmenda unë, edhe ata në vetvete për një sy më të kuruar, po dhe për vetë personin që jeton në ambient do ta bëjnë diferencën. Sigurisht që diferencat janë nga një ambient në tjetër, në dhoma e gjumit, kuzhina, ambientin ndenjes, një salon ose një dhomë biblioteke, kanë diferencë nga njëra tek tjetra, apo jo? Mund të jetë e gjithë shtëpia një stil apo mund të zgjedhim një diferencë stilesh të ndryshme. Si prekje, mund të prekim, varet shumë edhe nga koha që ne kemi në dispozicion për t'i kushtuar këtyre ndryshimeve në shtëpi. Dhe impaktin e parë, ne kryesisht e kemi momenti që hymë, e kemi me ambientin e ndëjtjes. Po. Ndëjtjes, gatimin, varen edhe se si janë si është ndarë. Si është ndarë ana funksionale, si është zgjidhur ana funksionale. Kështu që ndërhyrja më e mirë dhe më e dukshme për secilin prej nesh në ditët tonë rutinë, është brenda në sojourn, brenda në ambientin e ndëjtjes. Ai që ka, që e ndjen të nevojshme që këtë ndërhyrje duhet ta bëj në korridor, duhet ta bëj në dhomën e gjumit, unë jam shumë e hapur dhe jam shumë e kënaqur nëse do ta aplikonin edhe në dhomën e gjumit. Ne pam disa momente ndërhyrje edhe në dhomën e gjumit. Po unë thash, sikur thjesht ndryshimi perdeve, tapetit, përsëri janë gjëra që si thua janë element që janë të pranishëm edhe në dhomën e ndëjtjes, në dhomën e gjumit. Kështu që fare mirë dhe aty mund të bëhet kjo prekje. Kush të dojë pastaj mund të ndryshojë dhe nuancën e mureve, patjetër, ose mund të, nëse ka të aplikuar një letër muri diku, mund ta eliminoj atë dhe të kaloj një letër muri. Aplikimi i heqja dhe aplikimi i letrës murit është një proces relativisht i lehtë për të realizuar. Nuk është problematik, po. Nuk është mund të jetë lëria totale e shtëpisë, për shkak që ka andra të tjera. Andra të tjera. Motivet florale për sa i përket letrës edhe janë, edhe nuk janë tendencë, është gjithmonë stili ai që e dikton këtë gjë, që përcakton këtë gjë. Jemi përsëri kryesisht në ngjyra neutrale. Vijat rekomandohen shumë vijat vertikale sepse rrisin automatikisht lartësinë e ambientit dhe kubaturën e ambientit. Janë disa artifica që duhet folur shumë më gjatë. Patjetër. Sigurisht që ne po mundohemi që në këtë hapësirë që kemi në dispozicion të japim disa këshilla me elemente të zgjuara, le të themi që jo të tërë ata që duan të bëjnë ndryshim total, të kenë mundësi të japin një freski ambientit ku rinë. Nga përvoja juaj, çfarë preferojnë më tepër shqiptarët si stile, si ngjyra? Ne në fakt jemi një çik përqafues të shpejtë të ndryshimeve. Dhe këtë e reflektojmë në fusha të tjera, nuk e di në Arredim si është. Është jo, është e vërtetë kjo që the. Në qoftë se
deri para 3-4 vitesh ka qenë dhe u fut gati si epidemi zëvendësimi i mobiljeve dhe i stilit me stilin modern, po modern minimalist, në kuptimin e formave kubave, drejtkëndshave, të pastër. Me këndet të thepisura të drejta, le të them. Këndet të drejta, këndi drejt dominante shumë. Me kalimin e si thua, me ngopjen e syrit me këtë lloj tendence, me këtë lloj stil, ne kemi kaluar tani në stilin neoklasik, që është si thua, një kombinim i dizajnit të klasikes, të marrë nga mobiljet e Luigi të 14 apo këto viktoriane. Klasikët që e kanë lënë vulën e vet, po. Të cilët tamam e kanë lënë vulën e vet, dhe ndërkohë që ti sjellim më Më në kohë, ndryshon tekstura, ndryshon përmbajtja, nuanca, materiali, bën pak më bashkohore. Kjo është shumë, është edhe kjo përqafuar jashtë masë shumë nga shqiptarë, dhe kur vinë për shumë në kontaktet e para, është ideja duam stilin neoklasik, për shembull, e kanë situash, e kanë marrë informacionin edhe vetë, paraprakisht, para se të vinë të takojnë. Çfarë propagandohet? Një, dy vitet e fundit nga ne arkitektët dhe në përgjithësi nga arkitektët nga bota e interior designer është kombinimi i stileve me shumë kujdes, do më thonë përzgjedhja elementeve eklektik, elementeve më design, më të bukur, të kohërave të ndryshme, të dekadave të ndryshme, dhe futja me shumë kujdes, me shumë mjeshtri, dhe kombinimi i tyre me njëri tjetrin. Flasim një poltron e Luigi të 14 me një tavolin design minimalist, design funksionalist të arkitektit Le Corbusier, ose një karrike e famshme e tia, që është vetëm një me ripa lëkure të zezë dhe kështu tuba inoksi fin elegant, të kombinuar për shumë me një puf me pulla, kapitone e quajmë ne. Pak më e butë, le të themi sikur e më e fryrë, por më stil klasik. E ngroh ambientin. Dhe këto janë shumë tendencë, por është një stil që një udhtim në kohë me pak objekte ta quajmë. Po, është e vërtetë kështu. Duhet pak propagandë shumë nga ana, pak si shumë propagandë nga ana jon, nga ana punë bindse nga ana jon, punë psikologjike para prake le të themi. Është e vërtetë, sepse duhet ta argumentoj me argumenta shumë të shëndosha. Pse unë duhet të aplikoj këtë lloj stili? Po është dhe stili që realisht sipas mendimit tim dhe me çfarë asaj un jam referuar, materiali që jam referuar, do rezistoj shumë në kohë. Pse? Sepse përveç se themi pranë verës vjeshtës që vinë e iki, thjesht ideja që në një moment caktuar dua të bëj një ndryshim, atë pufin e marr dhe e zëvendësoj me një puf me lëkurë kafe për shembull, i cili më rrim mjaft mirë. Po marr një shembull konkret, duke përdorur pak imagjinatë. Për të dhënë shembuj është më mirë. Dhe jam prapë përsëri në stilin eklektik, të themi, të përzgjedhurit të elementeve të duhur. Kam vënë re që dhe lëkurat e kafshëve preferohen shumë për zëvendësuar tapetët. Po, edhe kjo është shumë tendencë. Personalisht unë nuk e preferoj sepse jam animaliste. Apo. Por që ngadherë më duhet edhe ta rekomandoj aty ku duhet. Është e vërtetë, edhe kjo lëkura e zebrës apo që përmendës. Edhe lëkura e lopës kemi parë madje. Edhe lëkura e lopës është e kalit. Janë shumë tendencë. Është për këtë stilin neoklasik, pak shik, glamour, çik to tendenca kështu pak më feminine nuk mund ta them, por që kanë një lloj aristokracie brenda që lexohet. Sigurisht njerëzit shik nuk janë aq të shumtë, kështu që kjo shoqërohet edhe me. Është e vërtetë, domethënë ai lloj stili kërkon sipërfaqe shumë të mëdha. Po. Kërkon dritë shumë dritë natyrale të futet brenda në ambient. Me ato dritare të mëdha. Me ato dritare të mëdha nga dyshemeja deri lart në tavan, domethënë është çik përzgjedhës si stil. Është më vështirë të kombinohet në apartamente, më tepër në për shtëpi, le të themi tip vile apo sipërfaqe më të mëdha, po. Është vështirë që të përshtatesh në për apartamentet me një sipërfaqe X metër katrorë, themi pak kufizuar, siç mund të ketë shumica prej nesh, fundi fundit, flasim realitetin. Si operoni ju për të manipuluar këto sipërfaqe dhe sigurisht për të sjellë në kohë? Në bazë të këtyre tendencave që jemi duke diskutuar. E kuptova. Edhe stilistët e mëdhej besoj diktojnë gjëra të tilla apo jo? Patjetër, por në qoftë se stilistët, le të themi, kanë atë modelin manikin me dimensione shumë të përcaktuara, ne arkitektët atë modelin duhet ta bëjmë vetë. Po, se ke një ambient me një shtyllë në mes, për shembull, siç ti bësh asaj shtyllës me një traqe ulet shumë që
Por i bëhet dermani. Nuk ka gjithë pasgjithshme. E rëndësishme është që të zgjidhet 100% e sipër ana funksionale. Dhe kjo është po, kemi praktik, pra mos kemi gjëra që sjetojmë dot në atë shtëpi. Kemi praktik atë sipërfaqe që kemi në dispozicion ta shfrytëzojmë në maksimumin e mundshëm. Në momentin që jemi shumë të kënaqur dhe flasim numrin shumë sepse është bisedë e vazhdueshme klient arkitekt ose person që do banojë në shtëpi arkitekt, në momentin që jemi shumë të kënaqur të dyja palët, atëherë fare mirë mund të flasim pastaj se si mund ta zbukurojmë ose çfarë fustani t'i veshim modeles son. Dhe vetëm funksionet dhe patjetër është shumë e rëndësishme kjo gjë. Unë do thoja ose të paktën nga eksperjenca e mira është që në sipërfaqe të limituara, të vogla, 900 metra katror, po flasim. Mos të egzagjerojmë dhe mos pretendojmë stilet që unë përmenda më sipër, pak të stili klasiku, stili neoklasik, barok, sepse ata në vetvete pretendojnë që çdo element I këtij lloji stili të ketë hapësirën për kacë rreth rrotullit që të lexohet, që të evidentohet. Po u bën shumë elemente të tillë bashkë, pa hapësirën e nevojshme rreth rrotull, kalon në një butafori pastaj dhe kemi dështuar në punë. Po, asgjë nuk duket të ndjeshme. Jo, është shpenzuar paraja, sepse minimalisht është, meqë dolëm te buxheti, është minimalisht 30%, minimalisht 30% më shumë stili klasik I krahasuar me stilin modern për të njëjtin element. Dhe ndërkohë është shpenzuar shumë dhe nuk është fituar asgjë. Do të thonë në përsëri syri nuk është të kënaqur. Interiër absolutisht jo. Janë shumë të rëndësishme dy elementë, hapësira pozitive dhe hapësira negative. Ku hapësira negative në rastin tonë është hapësira e zën me mobilje, me elementa arredimi. Po. Të palëvizshme, të patum deri diku. Deri diku, po që zën hapësirën dhe këtë në arkitekturë, në interiër I quajnë hapësirë negative. Pse? Sepse ka eliminuar mundësinë e lëvizjes sa më të shfrenuar themi të personit brenda në hapësirën që kanë dispozicion. Dhe duhet një raport mjaft I ekuilibruar midis këtyre dy hapësirave. Nuk duhet të dominojë sidomos hapësira negative mbi hapësirën boshe, po themun. E kundërta edhe mund të ndodhi varet nga parapëlqimet e njerëzve. Ka shumë persona që janë minimalist, marrin një sipërfaqe gigande, tip gati dhe kapanon me lartësi shumë të madhe dhe duan 2-3 elemente, duan ajër në ambientin ku jetojnë. Duan ajër në ambientin e tyre. Ka njerëz që pëlqejnë shumë objekte. E perceptojnë ata mënyrën e tyre të jetuarit. Është mjaft e rëndësishme që të shkojnë në unizon dhe është e padiskutueshme në fakt si gjë që të shkojnë në unizon preferenca personale me ambientin ku do jetojnë. Ajo është më mirë në fakt që futesh në shtëpinë e dikujt dhe shohësh shtëpinë dhe e kupton me kë ke të bësh deri diku. Nuk e di sa larg jemi neve ose sa afër larg këtij koncepti. Po I afrohemi. Jemi në rrugë sipër. Të themi, po I afrohemi faktit që ose si thua kësaj gjë që unë përmenda, që në fund fundit shtëpia është shumë personale, ambienti ku jetojmë është shumë personal dhe në mënyrë të paevitueshme do reflektoj atë çka ne jemi. Po. Tani është dhe ajo, si thua, lufta ndërmjet edhe faktit tjetër që neve shqiptarët përqafojmë shumë. Të ren. Jo të ren, atë çka shqiptari tjetër ka. Po, jemi pak imitus. Jemi pak imitus në këtë pikë dhe e ka bërë ai duhet ta bëj dhe unë. Po, e kam parë diku, më pëlqen shumë. Po prit se varet a do të përshtatem dhe domethënë është e gjitha një luftë, një betejë, betejë. Në thonjë za, në kuptimin e mirë të fjales, për të kuptuar në ratë parë psikologjin e klientit, psikologjin e ambientit dhe ku ne jetojmë dhe vazhdojmë jetën tonë, qëfar ofron. Jo, për të ofruar për ishtë vërtetës tregu, ka alternativa. Është në hapat, është paralel, po ecën paralel me qëfar ofron dhe tregu, themi, I Europës, me që ne jemi dhe... Shikojmë, po ata emra, po ato firma, po ato gjyra që qërkullojnë, janë futur jashtë mase shumë. Dhe e flas në perde, e flas në copë, në tapiceri, e flas në koltuqe, e flas në teknologji, sepse dhe televizori është shumë I rëndësishëm, e flas në krevat, e flas në gjithë elementet e arredimit. Mirë, shpresoj kemi ndihmuar jo pak por shumë sot me atë që tham, sepse disa këshilla të thjeshta japin shumë rrugë dhe ndezin shumë drita për të ndihmuar personat e cilët e kanë nevojshme këshillën sigurisht. Unë ju falenderoj shumë, besoj do kemi dhe biseda të tjera së bashku. Punë të mbarë. Faleminderit. Miqtë mi dhe unë ju falenderoj, shpresoj t'ju kemi kënaqur me gjithçka tham për sa I përket arredimit të ambienteve tona dhe se si të manovrojmë me elemente të vogla dhe të thjeshta.